Nëpër internet mbysin shumë vëllezër dhe motra rrëth disa vajzave me shami të cilat dalin në rrjetet sociale në forma të parësuishme, në forma të tepruara, në forma të lasdruara, në forma të cilat nuk janë pajtim as me Koranin, as me Sunetin, as me traditën e sahabëve, të selefit, edhe të ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Asesi nuk lejohen ato budalleqet cilat dalin me i bo ato motra kinse në emër të Islamit me shamia e tjerë ku asgjë nuk dalloj nga gjahilet, nga ato padinë dhe pajman përveç thjesht që ka vuni, po tham kështu, nuk po tham një shami, se shamia është nder, po një leck në kokën e saj, sepse ajo thjesht e mban pa nder, pa respekt atë shami që Allahu Gjeleshanu ja ka obligu. Le të kenë parasysh të motrat cilat bëjnë fitne, se Allahu Gjeleshanu kur i ka këshilu gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë, kur të flitni me të tjertë, kur ju pyet dikush, falni me gjuhë normale, mos falni me lajka, do të thonë me rregullu zonin në atë formë që ai me ndjer diçka në zemrën e vet. Edhe pse kanë qenë mas perdeve, kanë qenë të mbuluara, kanë folur me sahabët, kanë qenë një gjenerat e artë dhe ndritshme. Edhe Allahu xhali ka thonë me pas kujdes, do të thonë mos më dhon asnjë shkas për fitne. E ku po don ti në një kohë ku je plot fitne, plot njerëz të smut, edhe me dal direkt edhe me i sprovu njerëzit, jo vetëm me zanin tan, po edhe me pamjen e me tjerë që s'po du më hynë detaje, se ju e dini më mirë se sa unë, për kënë e kam fjallin edhe që ka kam për qëllim. Allah ju ulzoft.